Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ë pas aksidentit që ndodhi dje në qytetin e Gjilanit, i kisha kshilluar kategori qytetarëve. Që të kenë kujdes në vozitjet e tyre në ecim e tyre. Kategoria e parë është kategoria e kamionave kamionëve. në ato me të nëna të rond apo më të vogël. Fosa që rështë ata cilët bartin, gu, zalë, betona, shpesh herë kemë po që jenë shkaktar të aksidente. Pse? për shkak pakujdesisë të tyre të madhe gjatë vozitjes. E shohin veten nalt, mi po nuk i shohin tërë poshtë. Mirë po, ata do të më menue fjallën e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam nuk ka besuar a i që nuk ja dënë të mirën dikuj tjetër vlahot vetë ashtu që ja dënë vetës. Që do thëtë, nuk ka besuar a i që nuk ja dënë të keqën tjerëve ashtu që ja dënë vetës. Se herë që vozit në kamion të paramenoj që ajë cilë është poshtë, ka mësi me qenë ti, dikush për familjës të ndë, për këmive të u kështu më rad. Një që vetëm, me zbrapës vetëm e pas kujdes në vozitje. Risku nuk ndalët, risku të vjerë një shohë, nuk ka nevoj me nëzitu me vozit pa bërgjësi fare heq, pa bërgjësi fare heq. E apeli i maj madhë, i shkon normal, policisë, në qofë se e rrugë qarkore, për shambull rrugën e glamës që shkonë për stanishar, e shohëmi se qëfar vozitje bojnë kamionat me të në latrandë. Nuk kam përgjësi heqë që du të me pasë frikë Allah o në sepse ato që ka mund me godit, dikon tjetër mund me godit dhe tyje. Kategori tjetër janë taksistat në qytetin tonë, cërët janë shumë të fatkecështë, dhe prej numërit ma tyre, nuk ka vend trafik nga taksisat, nuk ka vend taksisat. Mi po, që është tjetër të taksisat është se, pak jena taksista që të i fruksonë Allah të zëvgjel në vëzitjet e tyre, t'i të me qenë shumë dhe tyrë si taksist, nuk do më thonë pëse ti e taksist, edhe e t'u e punu për bukën e gojës, që tash më shkele regullat e komunikacionën tim, një dalë gjithë kujtë në rrugë, kejtë mësë mësë me pasë drejtë, vetëm ti me pasë kënë si komunikacion, e kështu më rralë, në problemi madhë, në qytetin tonë janë edhe taksistat, po besoj edhe në qytetit tjera shumë. Andaj, Taksisi duhet mu pajis me edukat më spari, me sjeli më spari, dhe duhet me dit, ashtu që shjeti përgut, me që klientin të klientin të ndikon, edhe tjerë janë përgut, edhe tjerë të kanë pun të vetë, anaj të nuk i kur fa arsije para tjere. Kategori tjetër e qytetarve, që lëpë pas shumë kujdes, janë edhe ata cilët i kalojnë në rrugët, ata cilë kalojnë për bardha, për në për vjetë e barda, apo në përzebra, zebra, që të thonë, qytetari i cilit do me kalun zebra, do me kalu rrugën, me jesë në përzebra, na e dim shumir, fëmijet tonë imë sonë qysh herët, qysh në fillim, qysh në shkollë fillore në vitet e para, regullët e komunikacionit, qka nuk u të zërë me dalë, në vijat, barda, pa shiku djathas edhe majtas, sa e sa qytetari dalin e për vija të bardha, edhe fare nuk interesën nuk shyrë hiq, me ndonë që, jo, dhe të me këshyrë, nështë, dikush me shpeci, dikush i ka, e, e, është për gutë, e kështu me ratë, është, është shoferi në rrugën e vetë, anëve ti e kjo për obligim, para se me dalin zebra, me këshyrë djatë, edhe majtës, edhe këto e kemë su, që në shkollë fillore. sa e sa qytetari të tarin par për përgjashim këta, masa ne ndodhin aksidente, kurse, disa pëtyre jenë edhe me telefonata, duke fol, nuk shikojnë fare heq, edhe masanej gjithmonë përgjesi për të shoferin qdo rast, fatkesisht, kurse ka mënësi, fajet me i pasën vetë kalimtari i cili e për në përzebra. Lusim Allahun e zërgjel që të në përmisoj, edhe kjo është pesë, fesë e fesë. Allahu zërg, e zërgjel, pejgamberi tina në këtë regu se feje është këshilë, dhe këshilë është në qdo pore tjetës, në çdo porë të jetës. Andaj muslimani duhet të mëqen musliman kudo, edhe duke vozit, edhe gjat rrugës, gjat ecës, edhe gjat punës tina. Lusim Allahun Azza wa Jall që të na përmirësoj moralin ton, të na përmirësoj moralin ton, të na përmirësoj gjendjen ton. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahirabbil alamin.